Pas kritikave të prefektit Paulin Radovani lidhur me situatën e krijuar në Brigjit e Kirit nga mbetjet urbane dhe ato inerte, drejtuesit e inspektoriatit të mjedisit dhe përfaqësues të bashkisë Shkodër u kujtuan të dalin në terren. Ata pa nga afër gjendjen dhe deklaruan se do të ndërhyet përgjithje në një zgjidhje, ku propozimet për depozitimin e mbetjeve inerte do të shkojnë për të marrë miratim në Ministrinë e Mjedisit. Po studiojnë 2-3 pika, për efekt që edhe Ministria e Mjedisit ta miratojë se ku të hidhen mbetjet inerte dhe përfundimisht të zgjidhet një problem i mbetjeve inerte për qytetin e Shkodrës. Ne në muajin të vazhdim të vitit të ri që po vjen 2017 do marrim një kontroll përsëri për menaxhimin e mbetjeve urbane nga ana bashkive, jo vetëm për Shkodrën, por edhe bashkitë tjera të qarkut. Ne shpresojmë që këto premtime që kanë dhënë bashkitë që do krijojnë planet e menaxhimit për mbetjet urbane dhe ato inerte, si dhe kontratat e tyre me firmat e private ose vetë menaxhuara. Një nga problematikat që ngelet është njësia administrative rrethinave, ana malit, postripës, që ka një problematikë, pavarësisht se ditët e fundit kanë bërë një logjistikë dhe shumë mirë që e kanë nisur efektshmërisht për të pajisur, por besoj që për bashkitë e tjera kemi edhe malësisë madhe që ka probleme për ish komunat, pra njësitë administrative larg pellgut partë qytetit. Nën kryetari i bashkisë Dritan Meta, edhe pse prononcimin e tij e ka me mbetjeve urbane, u mundua të gjejë justifikime rreth situatës së trashëguar ndër vite, apo mungesës së bashkëpunimit nga institucionet. Natyrisht ka problematika në njësitë administrative, për arsye se shërbimi nuk mund të ofrohet me të njëjtin cilësi dhe me të njëjtin standard me mjetet që disponon Bashkia e Shkodrës dhe me ato pak struktura që ka, në të kundërt sikur të ishte shërbimi me operator privat. Nësa për çështjen e inerteve, për cilën ne gjithëmi sot këtu, ne po tentojmë që të gjejmë vend depozitimet e duhura në përmbushje të standardeve ligjore, në mënyrë që ne të kemi edhe miratimin e Ministrisë së Mjedisit dhe të përcaktojmë vendin e qartë, ndërkohë që ne kemi parashikuar gjitha fondet dhe gjitha mundësitë e tjera për të pasur vend depozitimi të ligjshme. Disa herë prefekti Radovani ka kritikuar bashkinë për mos menaxhim të territorit dhe dalje të tij jashtë kontrole.